Si sot 28 vjet më parë, në këtë orë Gramoz Ruçi bëri veprimin e parë si ministër i telave me gjëmba të diktaturës. Sot pas 28 vjetësh Gramoz Ruçi, kryetari i parlamentit, rrethon me tela me gjëmba parlamentin sepse ka frikë nga populli. Mandati im, Ervin Zaljani, i takon qytetarëve, ju takon ju. Rama ka ikur, ne do qëndrojmë deri në fund për t'i dhënë shqiptarëve heroizmin tuaj dhe meritën e tyre. Kur të marrët, vinë në kryet vendit, të urtët dalin nga kuvendi. Sepse vendi i të urtëve, vendi i demokratëve, është demokracia e rrugës, demokracia e qytetarëve që përfaqëson interesat e qytetarëve. Do t'ia sqarojmë shqiptarëve e ndërkombëtarëve që kjo që po bëjmë bëhet për të mirën, bëhet për të mirën e Shqipërisë. Nuk kemi rrugë tjetër, nuk na kanë lënë shteg. Kjo përveç protestës së rrugës. Do të vi dita që do t'i kthehemi asaj sallës, po do t'i kthehemi si burrat.